Inspektorat e drejtorisë së inspektorateve në Prizren sot do kanë vazhduar aktivitetin për lirimin e hapësirave publike, konstruktive metalike, që fillimisht e kanë filluar në rrugën Unazore nga stacioni i autobuseve, pastaj për të kryer tek rrethi Unazor. Drejtori Islam Hukimeri pohon se këtë aktivitet do ta filloj edhe në sheshin Shatërvan. Drejtoria e inspektorateve para 2 javëve ka filluar largimin e konstruksioneve, tavolinave dhe karrika nga në lagjën Ortakoll, gjitha hapsirat publike ku ka pengesa, na kemi filluar nga lagja Ortakoll. Sot kemi filluar nga stacioni autobusave në Unazën e qytetit, do të vazhdoj derisa të përfundojnë të gjitha. Mbasi të përfundojnë Unazën, do të vazhdoj më në Shatërvan. Për largimin e konstruksioneve, tavolinave dhe karrika në gjithë hapsirat publike. Edhe ky aksion nuk do të ndërpritet deri në lirimin e gjithë hapsirave të gjithë Prizrenit, domethënë gjithë lagjet e Prizrenit, Shatërvan, Ortakoll, në Unazën e qytetit. Një herë ti bëj thirrje të gjithë atyre që i kemi larguar konstruksionet dhe karrikat, mos mendojnë që duhet t'i kthehen prapse, ne do të vazhdojmë kontrollën e gjithë hapësirave publike në gjithë komunën e Prizrenit. Drejtori Islam Hukimeri me këtë rast ka potencuar se asnjë pjesë e qytetit nuk do t'i shpëtojë këtë aksioni, sepse tashmë këtë vendim e ka miratuar edhe vetë ministria dhe ne jemi në zbatim të këtij aksioni. Ne para sa muaj jemi munduar një rregullore tretë ta miratojmë. Po e kemi votuar në asamble dhe ajo rregulluar nuk ka kthyer nga Ministria për Qytetit Lokal, nuk na ka aprovu. Dhe ne mos aprovimi asë rregulluar, ne na ka mundësuar që t'i pajisim një leje të përkohshme për konstruksione dhe për tavolinë dhe karrika. Dhe tash na obligohemi sipas ligjit fuqi të bëjmë të gjitha hapësirat publike, të bëjmë lirimin e tyre në gjithë territorin e komunës së Prizrenit. Faktikisht në gjitha lagjet dhe qytetin, në komplet qytetin e Prizrenit bëhet lirimi i hapësirave publike. Dhe nuk kemi hasur në rezistencë ndaj pronarëve të lokaleve, se ne kemi qenë në takime dhe kemi pasur disa herë takime me ta dhe jemi munduar që bashkëarisht të gjejmë një zgjidhje, por nuk kemi mundësi të gjejmë zgjidhje. Ne sipas ligjit fuqi ne do të bëjmë lirimin e hapësirave publike kudo qofshin ato. Drejtori bën apel që aty ku janë ohequr të mos rikthehen konstruksionet, sepse ky vendim është definitiv dhe pastaj do të ndëshkohen ata që nuk e zbatojnë ligjin, tha ai për televizionin Besa.